Është komunikimi jo me publiku, niveli më i lartë i Eduard Rokitit, se shu... Falinderit Ledon dhe nga Lesu dhe Bel për veshjen time. Sot vendosëm që të mos veshim xhaket për të le të themi certifikuar ardhjen e pranverës. Megjithëse temperaturat nuk po ngrihen më shumë se 12 gradë Celsius. Për këtë sigurisht që fajin e ka shteti. E keni marrë vesh trendin e fundit? Të gjithë komedianët duan të bëhen kryeministra. Vala fundit erdhi nga Ukraina pasi një komedian sapo u zgjodh president. Në fakt nuk është rasti i parë në histori, sepse ka dhe aktor të tjerë komedian nga gjithë bota që janë bërë personazhe të njohur të niveleve më të larta të politikës, që nga Ronald Reagan, presidenti i Amerikës. Mbani mend apo jo? Mbani mend. Duke vazhduar më te dhe me Arnold Schwarzenegger, si dhe me komedian si Beppe Grillo në Itali, dhe së fundmi ky i riu, presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zeneli. Jo, është... Ska në gjë me Gen Zenelin, po... Të them drejtën, kërë parë si fillim, do në këshu si lajmë i erë qesha. Tha shnemë dhe një komedian president apo kryeministër. Mi po pasaj fillova të mendoj. E thash, pse jo? Qa të keqe ka këtu? E keqja më e madhe që mund t'i bëj një komedian vëndit, është që të thot një shaka edhe kjo nuk është përqeshur. Një komedian studion me intësi situatën shoqërore dhe politike, si në vënd edhe në botë, sepse atia i gjenë frimzimin. Pra merë vesh edhe nga jeta edhe nga bota. Një komedian ka si qëllim në jetë të sjellë të qeshura, pra të sjellë pozitivitet. Kështu që nuk mund të jetë kurrë një politikan zemërzi edhe i pandeshëm ndaj popullit. Një komedian e di se çdo thot vuajt ja apo pa mundësi për gjetur një vend pune. Ndryshe nga një tip që është servilosur gjithë jetën kryetarit të partisë vet edhe mezi pret si të marrë pushtetin. Kështu që si përfundim, vendosa ta kem parasysh edhe unë, se ndoshta në një të ardhme ndoshta kuj dihet. Okej. Okay. E çova një sinjal universit. Ermal Mamaçi, kryeministër, president. Jemi gati për ftuarin e radhës. Yeah! Ole! Mirë. Kujdes tani, kujdes, kujdes. Sepse do vi direkt nga Gjermania, kjo që do vi tani. Do vi një këngëtare që fliq treçerekun e këngëtareve të tjera me zërin dhe pamjen e saj. E kemi pasuri kulturore dhe pavarësisht se të gjithë duam dhe e vlerësojmë, unë mendoj që ende nuk i kemi dhënë admirimin që meriton. Zënë zotrim, i prisni një nga pionerët e muzikës së pas viteve 90 të Shqipërisë, vjen direkt nga Gjermania, në një intervistë ekskluzive si asnjë herë më parë këto 15 vitet e fundit, Ledina Çelo! Okej, se ishim aty që parë dhe... Po bënim ca humore aty para se të takoheshim. Si Ermali. Ledina, mirë se erdhe. Mirë mbrëma të gjithë. Faleminderit. Mbrëma, Ermali. Mirë mbrëma, mi gocë, po sa e bukur që je. Si ta. Nuk po ta dhe mirë. Shiko, Ledina ka, kemi ta kushit dje, kemi grënë dhe i drek me gjithë stafin, edhe për shdo fjallë që unë them, kjo thot, ha më zutal tani, ha më zutal, si s'me një së rëzishmë në gotës. Jo, e di që them, Ami, si a bën? Amit, Amit, ja bën. Po e di, ajo, ajo më kupto, pam, pa fare, mi se erë dhe i erë, të ta hapim i birë, birë ka onë, është gëzuar, birë.
Oh, sa bukur. Mirë se erdhe. Gëzuar, mirë se u gjeta. Gëzuar. Po ne kemi dhe Gullin Igël, që është nga nga Kosova. Është një provim. Gëzuar miq, për çdo kanaçe Golden Eagle 5 lekë shkojnë për familjet në nevojë. Besoj ti vdes për kosovarët. Po, vdes, po vdes, pse jo? Pse mos vdes tani? Po vdes mi vdes, se ke marrë dhe burrin nga Kosova. Po jo, ndoshta e kam e vërtetë, se të gjithë janë të mirë, edhe shqiptarët e Shqipërisë, edhe shqiptarët e Kosovës. Unë i kam gjithë xhan, kudo ku ndodhen. Por ama, ti e zgjodhe. Por ama, unë e zgjodha. Nga këta të Kosovës. Jo, e di pse, sepse ishte fati im, ashtu ishte shkruajtur. Po, po. Po fati. Ndoshta më jep edhe kjo që kam një farë origjine. Unë maman, maman e kam nga Gjakova, mos haro këtë. Po mi mi le di, po që kjo fati jot ishte shkruar. Po ta kishe marrë burri nga Mallakastra, do ishte shkruajt nga Mallakastra fati jot. E morë nga Kosova, e shkruajt e vet fatin. Unë nuk besoj ke kjo që e kemi një fatë, se kotë që jetojmë pasaj, atëherë lëmë veten ta marrë i rrjedha jetës. Nese, nuk du të futem në këto nivele kështu besimin, se të bëjt vdekur. Se bëjt shaka. Po, mi që përë, tani, ke thënë që jeni nuse tradicionale. Unë e kam thënë? E ke thënë, që e ke thënë, se unë e kam, jam, e kam në tekst. Jam, në burte. Që se kam tekst, e ke thënë. Tani, ja lanë këmbët burrit. Po tani deri aty jo. Deri aty jo. Jo, jo, jo. Nuk arrin në nivelet e Emina Çurmule. Me vite më vonë. Po Emina mi që ja lante burrit këmbët. Po mirë. Tani jo, varet. Jo, vajzat që respektojnë e ruajnë traditën. Jo, unë jo. Sa ku ke deri tani jo njerë. Sa ku ke që je me burrin? Me burrin tënd, jo. Me fjalë dje, normal unë duhet ta kisha festuar me burrin tim, me familjen, 20 vjet. 20 vjetorin. 10 vjetorin e mërtesë. 10 vjetorin, oke. Duke që i zetë e dhjetë që është gjithmo. Ate, 10 vjetë e martume, dje, dje në 22 prill të 2009-ës. A e do akoma si ditën e parë? Qa pytje. Po, qa pytje. Jo, e di që do... Jo, mëse shkot, shkot, po nuk e do, do, se asë që njëse do. Se ditën e parë janë të lytë menjë njëse. Me fjallë bëbaj i fmive, unë tani e shikoj si zemrën time, babajnë e fëmijëve, që më ka dhuru gjën më të lumtur në jetë. Po. Edhe... Po sigurisht. Nga njerë, ca njerës thonjë që dashuria është në vitet e para. Kurse ke mua ka ndodhë dhe kundër ta, dashuria më shumë shtohet vitet e fundit. A, gugë. Sinqerisht, sinqerisht. Do me thënë nuk të shbërë akoma burri si vla. Deri tani akoma shëqurë sot. Po. E fort, e fort janë sa që e kanë burri si vla. Shumë edhe i thonë burri, shi sa i mira i atje. Jo, o, zot në rruj. Po si u njoftët me bashkëshortin? Është që ke gjatë, ta them. Jo, le, ama mos në nga tromë në të istë. Jo, e them shkurt pra, se kam qef, jo, edhe kam qef. Në fakt, se asë njerë, unë jam një natyrë që si kam qef intervistat. Nuk e di, a e di. Falim të shumë. Por që Ermalin e kam shumë mik, shumë gjan, e vlerësoj shumë për gjitha ato që ka arritur, sinqerisht, po ta bëj qefin, po ta them e vërte. Po, rosh. Edhe nuk munda do t'i them jo. E. Qa të bëjën ty? Falende shumë që erdhe. Më bërë që të vi këtu të flasë. E ke pagu vetë edhe bilet në avionit edhe hotelin, ngrënat, pira, bleve gjithë të kostum. Gjithë, ha, më bërë e kargjojnë. Po ai kremi, Ledina kishte një krem aty mbrapa, 1900 euro e ka te grimi, një krem për lëkurën. Jo, jo, ai që avash. Allah, Allah, 1900 euro krem. Nese. Jo, jo, ma kam bërë dhurat, s'ka gjë, po që se i exagjeron normali, ne akoma me vazelin lyemi. Mirë, tani si u njoftë me burrin, të lutem. Me Naimin, unë faktikisht kur kam qenë në një koncert homash për Kosovën, ishte një udhtim shumë i gjatë, ai koncert e rreth 2 vitesh. Rastësisht në Zvicër unë takova me bashkëshortin tim, që më pas u bë. Atëherë thjesht ai ishte kishte fituar statusin kampion bote në kickboxing. Po, se Naimi është kampion, kampion bote kickbox. Po. Jo, jo, më fal Ledina, për gjithë ju që ju pëlqen Ledina, për shumë si femër, si grua, burri vetë është kampion boksi në kampion kickboksi. Vazhdo.
Edhe ai ishte ftuar atëherë si, ishte si ftuar special më saktë, por të parë koncertin e këngëtarëve nga Shqipëria. Edhe aty ishte ajo era parë që ai më shikon, duke kënduar. Mbas i mbaroi koncerti, rastësisht pim një kafe të gjithë me artistët, edhe ato e kishin ftuar, edhe fillojmë pim diçka. Edhe aty ishte kontakti parë me të. Në fund, basi ne undam, kuptohet, ai si gjithë meshkujt që isha dhe re atere, kuptohet. Edhe, tha, të lutem, tha, unë po t'jap një numër telefoni, tha, sepse kam një ndeshje mbas një jave, edhe do doja shumë që t'ishit juve aty. Oh. Edhe, unë nuk doja t'jepja numërin tim, atere sa këshin filluar këtë telefonat si telekomand, kisha një, rastësisht më ndodhe, dhe i jap numërin e vllajit tim që ndodhe në Gjermani, sepse vllai im vdes për boks. Edhe i thasht, t'ja ngec vllajit. I thasht, më nga vllajit. Edhe, mbas një 2-3 muaj më merë vllajin telefon. Ledina thot, më ka marri një djalë nga Kosova, duke djalë shumë i mirë, i sjellë shumë. Edhe, po më thot që kam një ndeshje. Edhe i thash, ulla, do të shkosh apo jo? Shko po deshe. A i donë të edhe vërtet kishte shkuar. Si përfundim, unë atyre isha shumë e re, nuk është se doja një lidhje serioze. Ne u shkëputëm 10 vjetë, a i pa jetën e ti, unë pa është jetën time, vlaj, me koncerte. Vlaj jetën e vetë, unë jetën time. Jo, po është dhe vlajnë një sëri, ku të gjënë vlajnë? Pa. Pasaj? Edhe... Si u ritakuat me vlajnë? Sigurisht që unë pata shumë aktivitete, koncerte, me valigjën e përduar, shumë festivale. Të majë menatere, kishe i valigje. Rjedha ishte shumë e gjatë e aktivitetit tim si artiste. Edhe isha në momentin, isha në Londër, në këtë periudën që unë komunikova me të. A i njofti rastësisht vllajin tim në Gjermani. Prapë? Sepse... Po, ha. Po, zoti mo. Se ku e... Po, që ka me vllajin të atë kyse? Jo, ra në kontakt në një fest që u bë, që organizohen. E kuptova, do me thënë, ka përdojnë vlajnë tëndë, ka li trojës. Sa pa vlajnë time, kuptonë ti, a ishë vlajë Ledinës, e këshu, ku është? Në vites për vlezit e Ledinës. Edhe, aty me një fjallë a i me ndonë të që unë sigurisht isha e martuar, se ishte shkëputur nga kjo. Ne i vas, i vlajë thot që është në Londër, e tjere, këshu nisi me një fjallë lidhja. Vllai më bën një telefonat, më thot, Ledina, dëgjoj se kam takuar Naimin, një djalë që takuar para 10 vjetësh. Kush i thoshan? Kush? Ai që më ftoi atëherë. Ai ishte djalë shumë i mirë, e ke takuar, e kështu, e kështu ashtu. Ky ishte vllai tjetër apo vllai i Gjermanisë, se kam dy vëllezër. Po pra, i njëjti vllai që e mori atëherë? Njëjti. I njëjti, prapë. Ai që është në Gjermani. Kuptoj. Se kam edhe një tjetër. Po flasim më mbrapa. Edhe si përfundim shkurt, ta mush i menen. Vllajm tha fol, sepse ai ka shumë interes, do të të takoj, do të flasim me ty. Edhe kaq ishte telefonata parë, më pëlqeu shumë, kishte pa atë butësinë, si dikur më erdhi pak ajo memoria. Edhe filluam komunikimin, kjo ishte e gjitha. E, po, derisa i, mbas një viti, unë i thashe, ditë shke se nga lodhe me telefonata, hajde të shofjerë këshu live të mamë. Po, të merte për ditë telefon? Për ditë. Me thënë drejtë, unë thashe se punon post. Sinqerisht, jo, e di kur e besova deri në momentin që unë erdha në Gjermani, edhe kur pash i vinin faturat, ua, thëja unë, që e në të fatura? Më vonë, kur kryuam një loj. Që e në të fatura? E ma to, telefonatat e tuja. Qarë thua? Nese, si do që tjetë, ne femrat në pëlqenit që këto gjërat, si ta thëmë? Këto insistimet. Insistimet, bravo. Po edhe ai që ka lodha, pas e lodh shumë, i vitë në telefon. Që e lodha i pak. E, si është puna. 10 vjetë, do më thënë, i pasin humë nga Naimi, kush e di, do më thënë, tani do ishe duke festu i 10 vjetorin, që ofse do kështë... Jo, e di që a themi, e di që bëm mirën e që su takum që atërë... Po, pra, se do ishit mërzit ashtë. Se do ishim... Kështë përten, më mirë... Më mirë... Më mirë se kështë disë që ato ndodhë. Të pak të në tani i kemi shiju ato gjërat,
e bukura, gjërat e bukura. Gjërat se kemi shiju beqarin. Po, e kuptoj. Po sigurt jetë kështu për shkakun që jetë për shkakun lidh martesa si ndonjë tip si ta them unë ty, një tip shkolle, për shkakun që e fikë dhe e ndez kurdo. Për shkakun i futi 10 vjeç tash i pushim. A beqar thotë. Po, takohemi 2030-ën. Shiko, takohemi 2030-ën, bëjmë 10 vjeç pushim. Po jo 10 vjeç, s'është. Ne me 10, ju me 10 e kishit. Më pak. Janë ato fëmijët, ato zemrat. Ato bukra që... shpirtrat. Ato fëmijët. Ato fëmijët. Por e si është puna tash që juve, femrat e Shqipnis, merrni gjitha. Ju që, le të themi, artistet, merrni gjitha këshu burra nga Kosova. Çka kanë këto shqiptarët më pak? Ne, do më thënë, ne të shkretët. Për shumë, mund të them tani, Merita Halili, e ka marrë burin nga Kosova, Inva Mula, Rudina Magjistari, Marina Vjolca, Eni Koçi, Luana Vjolca. Gjitha të më vërtet. Që bëhë që odo? Edhe unës... Po në hikin femrat. E, po në hikin femrat më të mira, po në hikin Kosovë. Ndërkohë, edhe neve po i marrim burrat më të mirë atyre. Po pra? Ka edhe femra nga Kosova që janë martuar me meshkujt të Shqipërisë. Po, kush? Ka... kush? Jam thuaj ti kush? Vetëm Vesa Luma. Jo, Vesa e. E, vetëm ajo. Jo, ka. Apo jo? Ajo me ajo. Po, mirë. Ka ca tentativa, po që janë ndarë. Tani e bërë shtëpijake, Ledina. Shtëpijake? Do me thënë që je tërhish nga arti, je tërhish nga skena. Shumë bukur, si shtëpijake që je. Bukur është prap. Po, sa pastruse ke? Sa pastruse? Njerëz që të ndihmojnë në... Jo. Po, tani çfarë? Mami ato foto, e kemi atë foto. Un çik modeste. Shiko, shiko. E kemi ka një foto kjo si shtëpijake. Ja ku është kjo këtu. Ja. Ua. Se nuk është ashtu jeta faktikisht. Po, ja këtu është shtëpijake. Ja shtëpijake je. Duke qenë se jeni shumë mirë nga ana lekore, se kemi parë, do me thënë, që jeni mirë nga ana lekore. Qa është kjo? Ana lekore. Lekore? A, lekët. Po. Për shumë, mësim, leku, lekore. Se ti e keqë, në fakt. Jo, po përflasë për ty, si përflasë për mu. Tani, qëfar dhuratet ka bërë Naimi që të ka bërë për shtypje? Naimi, super dhuratë. Dhuratë, e me më dhuratët që bëjnë zakonisht për një martesë, më bërë një unas shumë bukur. Po, e? Po, është normale. Po, ishte e bukra më shumë që ne dolem atë ditë që e bleu ai, që unë nuk e dija, ma bëri surprizë, ishte dita ditë linjes time, edhe dalim për të ngrënë një darkë, dhe ai tani është shumë më pëlqen se është shumë spontan si njëri. Edhe pak sa naiv, gjë që ajo më ka pëlqy kja i shumë, edhe po vinte, po afroj ora 11:30, se janë qa ka kjo, unë është kreta doja të haja ambëlsirën me qef në lokal. Këtë është, hajde, hikim. Edhe, do në të më qonë dhe në shpi, thashtë, si të gjithë me shkuj. Si të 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 edhe, o zotë, unë, mirë, hajde, thashtë, dhe linja ime, shku më shpinë edhe, provo këtë hapë të derë, jo, provo të kërkot gjepat këtë këshu, zgjeda si gjë, ua, dera mbyllë, bo, thot, kam arru Chelsea në brënda në shpi, Gjore. Po vite ore 12, shifte orën këtë, edhe këshu, kur shof, unë ja vesh një këshu derës, e thiu derën e? Thiu derën blaj, ua, zemra, edhe merë unazën dhe më tregon unazën, orën 12:01, se kishte bërë. Si duhet ishte dorën? Ishte. Po si u derën, ha, folë. Aman, mor Naim! Tani, jemi gati për rubrikën Qimja e Getoarit. Kjo është një qime nga mjekra getoarit dhe ne i krijojmë mundësi të gjithë cëftuarve që në qovë se duan të aprekin, sigurisht në përmjet gjamit. Po qa punë e kam unë me getoarin, të s'kuptoj?
Nuk ka lidhje me ty fare. Është me të gjithë të ftuarit që po vinë në këtë emision. Patjetër, do ta prek. Jo, qoftë se duan. Ti sjell fat atje apo? Është fat për atë që e prek. Ah, për mua. Ti babamondi, babareshati. Është kysh babastars. Po se jo në Dinamo su me ndo shumë. Ishi me qimin e getoarit. Po ka qishtë e urnës. Unë i kam shumë gjanë, këto... Po jo më bëdhe unë e kam shumë gjanë. Këto reperat e ri, një ndjek. Po nuk ka lidhje fare, është të fjeshtë. I kam vërtet simpati shumë. Po qa lidhje kam unë me ato qimin e ati? Po nuk i lidhje fare, moj as ti, as gjithë tjerë që e kanë prekur. Një shkëputje shumë e vogël dhe kthehemi me një performancë e zakonshme të Ledina Çelës. E dëgjove një që bëri. Mirë ishte, ëh? Goxha. Po, po, mirë. Impostim. Juve nuk e dini, po Ledina Çelo është shoqja ime e klasës. Po, kemi qenë në klasë kantoje bashk. Vetëm 2 vite, ëh? Po, 2 vite. Kemi qenë në licene apo në akademi? Në akademi, në akademi. Në artë të larteve. Po kuptohet që ne nuk kemi një mosh. Ti je çuni im. Po, po, mi të kishen. Po, mama! Jo, me, i qik me i vogël jam unë, po më kujtohet atëherë kur vinte Ledina në akademi të arteve. Gjithë akademia gëllonte. Fap, kur i zbriste kë shkallët. Fape, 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 fape. Te kuqe. Bo, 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 bo. Gjithë akademia. Sa atëherë nuk ishte Instagram, ore. Atëherë nuk ishte kaq shumë femrat bukra sa ka sot. Atëherë ishte Ledina edhe një tjetër. Pas në ke presi, jo. E, ikën ato vitë, normal, ikën. Shiko, Ledin, duhet thënë që ti sot e kësaj dite je një femër e mrekullueshme dhe komplimente. Faleminderit. Faleminderit. Kaluan, ishin vite shumë bukra, kemi kujtime shumë bukra, vërtet. Dhe vjen mirë që kemi qenë në akademi, kemi përjetuar dhe liceun artistik. Po, po. Cile ka qenë, le themi, ajo shkëndia që të bëri ty të bësh këngëtare? Cile ka qenë pika e fatit që ndryshoi jetën tënde për të futë muzikë? Jo, e forta ishte që unë mbarova 8 vjeçaren, ke shkolla 20 vjetori, ke shalvaret ka qenë e shkolla, edhe me një 2-3 shoqet e mija që i kishim, vendosëm shkojmë ke Partizani. Unë, duke qenë se kisha shpinë ke medreseja, gocë medreseja, edhe fillova gjimnazin, asë një loj ideje me i fjalë që unë mund kisha lidhje me këngën, pavarësi se isha rritë gjithmonë me muzikën klasike, babi ishte tenore dhe ne gjithmonë dëgjoni muzikë klasike, ishim rritur me atë. Nëse unë hyra në ke shkolla Partizani, në gjimnaz, rastësisht, në bas një 6 muaj pasi unë kisha filluar aty, duke bërë pastrimin një ditën të klasës, vjen një mësuese e muzikës aty. Unë duke këndu kështu, kotë, si për qefin tim, vjen ajo dhe i bje dërgjohë, më thot mua, o goca, që do t'i këtu më thot mua, ikë mi gocë në lice, ti e për muzikë, ke lindë për artë, dhe që atyre vërtet më geli, edhe thash, e tha vërtet seriosisht ajo, Ledina të lutën, duhet përshë. Tashmë ne e dim, sepse që e ka thënë seriosisht, sepse e dim si këndon ti. Po qarë ndodhi pasaj? Edhe që aty
sigurisht që ëndra ime ishte, gjithmonë unë që e vogël kërceja, improvizoja muzikë. Po. Edhe gati isha për ato shkëndijat që thot dikush. Edhe shtytje doje. Edhe nisëm një ditë për Pallat Pionierëve, vetëm fare, isha sa isha 14 vjeç, sa kisha në gjimnaz vit par. Thash të shkoj njërë në Pallat Pionierëve. Nisëm në Pallat Pionierëve. Kisha dëgjuar që aty bënte trajnoje një grup të rejash, gocash të vogla, për liceun artistik. Edhe i bie derës, unë kështu si fmi i vogël, kështu e re, shumë e re. Edhe më del për para Suzana Frashri, të cilën dua ta përshëndes. Wow. Ajo thot, hëmi zemër e vogël, që a kemë, thot mua. Thash unë kam shumë qef, më pëlqen shumë muzika. Edhe do doja që kam dëshirë ndoshta pse jo të konkuroj për liceun artistik për muzikë. Ah, me zemër thotë ke ardhur shumë vonë, je shumë vonë e nuk kemi vende. Kështu që më vjen shumë keq. Edhe mbyll derën ajo dhe unë largohem si si një fëmijë komplet busjeshja më humbet. Zpres shkallët kur hap derën ajo prap. Zemër më thotë, dëgjoj. E di që ka hajde njërë të dëgjoj, thot, të dëgjoj. Ua. Edhe unë këshu gjithë gëzim, futën brënda, shof një 10 vajza, që nga 2-3 shoqe, tani kemi kontakt, se jemi u bëm shoqe klasë më pas, edhe më dëgjon, fillon, sigurisht që më përqen, unë me ato notat e para naive të impostura, një vokalist, ajo thot, si ke emrin, thot, më në Ledina, ok, thot, kam vënd për ty, thot. Wow. Jo, vërtet. A i shikoni si... Do me thënë Suzana jo, Frashri... Jo, vërtet, ishte shumë emocionuse dhe sot për ertë parë po e them, edhe përshëndes shumë mësuse Suzana Frashri. I dërgëm një përqafim zysh Suzana Frashrit. Falinderit shumë. Edhe unë kujtoj me mall ato videt e liceut akademisë, gjithashtu dua të dërgoj dhe në shenjë respekti dhe homazhi një përshëndetje për familje, për familjarët e profesorit tim, pedagogut, një nga pedagogëve të mi të Kantos, profesor Buran Spahiu, i cili para pak ditësh ndroi jetë. Okej, ta lëvizim çik situatën. Tani, ti Ledin, ke merresh me biznes, mora veshën? Po, ke hapë një salon bukurie? Kur filluan fëmijët, them vërtetën, kur filluan fëmijët që e shikoja që nuk ishin shumë nevoj, vishej vetë vajza, vajza njërë është shumë e pavarur, quni tani sigurisht është bërë 8 vjeqë, edhe e ndjeja veten, pavarësisht se gjithmonë kam qenë në krah të bashkëshortit për biznesin e tij që ka, po doja të kisha diçka timen. Edhe tani jam bër, kam hapur edhe një si beauty salon ku ka gjëra aty është trajtime për fashion, make-up. Okay. Kurse un kam atë zhanin e fotografisë, të cilën e kam pas me shumë qejf, që e vogël fotografinë. Kështu që kam këtë këtë lloj, ka gati 3 muaj, nuk ka shumë. E po mirë, suksese. Hecën, nga pak, suksese. Nga pak. Suksese. Mirë. Thjesht, ndje mirë, por t'jeme sinqert, më merë mali shumë për këtë publik të të mrekullueshëm, për gjithë spektatorët që në ndjekin. Ju dua shumë. Më mungon shumë. Kjo është freja. Po mendoj që shumë shpejt ndoshta do t'i sjell diçka. Si, na sill një gjë. Edhe dua jo vërtet. Dua shumë t'i falenderoj Ermal zemër. Kam ca fanca që janë aq besnik. Wow. Që më lodhen, jo, më sillin kënaqësi se s'është mirë them kështu. Po më sillin shumë Ledina kur të sillesh këngë, kur të sillesh këngë, edhe dua t'i falenderoj shumë edhe ato. Ka shumë le të themi nga ai publiku i viteve 90 ose 2000 që mezi pret rikthimin e atyre këngëve hit në një variant tjetër, kështu që mund ta mendosh sepse këto remake-et to riorkestrimet, remixet kanë gjithmonë sukses, kështu që mund të rikthesh në një nga ato këngët e tua të vjetra. Po, pse jo? Unë kam përshtypjen, ju nuk e dini, ndoshta ju këtu gjeni se ata e din,
që Ledina ka dy fëmijë të mrekullueshëm dhe pyetja tani është cilin nga këta ke më të preferuar? U sa pyetje ke? Po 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 çfarë pyet? Jo, problemi është që do ta shohin më vonë edhe. Kështu që do të them të dy i kam shpirt, po sigurisht që fëmijët nuk ndahen. Po normal, mi normal janë, janë si gishtat e një dore. Të dy zemrat e jetës. Për shembull, gishtat e një dore nuk janë gjithë njësoj. Jo, e dikush është e forta, kur isha 7 zan me fëmijën e parë, kisha qef të ishte goc. Edhe kur shkoi ke Alim Kosova, ai i pari. Sa vë direkt djalë, dyroj djalë thot. Ai burri im ja kap kokën atij Alimit. Ja. Shumë zua shumë, sigurisht kosovarët, sidomos burrat i kanë kështu, djemt i duan shumë. Fëmijë familje pushke. Unë kisha qef goc, po gjithsesi kjo është pra, tani bëra gocën edhe unë prapë ke djali e kam atë. Djali është... E, djali është si djali. Po kush më i vështirë për të rritur? Djemë, djemë, ju mo jeni... Ju jeni e keqe e domos doshme. Duen, duen. Po ku ka si gocat, o armal, o armal. Kush ka vajzat, botën ka? Gjithë botën, si shqyqyr të asolli dhe ty zoti, gocën. O zot, shqyqyr, jere bi. O zot. Shiko, ti, si shdo mama shqiptarja, ke gjetur nusën djalit? Nusën djalit? Se që kuptat, kosovës jo, me, jo. E prentojnë. Unë kam qef që djalit bëj qef, që ti si... Ashtu i them, të kej qenë mame, mu së marto shumë i ri. Shikoni, doj qef. Jo, ashtu kam qef. Jam nën shumë liberale. Po. Kam qef që çuni të provoj shumë. Wow. Do shta për gocën... Jo, goca mos provoj, goca. Goca mos bëj qef, goca. Çuni po. Po se ditë që ju çunat mo, po s'provut shumë. Nuk s'dit zjedhin ato. Filoni prap juve, nuk ju ri rahat. Nuk më besohet. E ka vërte. Edhe burin prandaj thash më mirë çik 10 vjet kam diferencë me burin, thash është 40 vjeç. Thash më mirë burin 40 vjeç, thash se di që ja ka qit bojën jetës. Thash që unë të. Jo. Thash që s'kan pa adoleshencë me sy, e bëjnë adoleshencën kur. Po, kështu që prandaj po them, më mirë ju që jeni. Mos i digjni etapat. Jo. Do të thënë nxirrni bojë. Si teti, ti nxirrin bojë? Po. Po fëmijët flasin shqip apo po shqipja është gjëja pa diskutim që është gjëja. Po flasin shqip me dialekt të Kosovës apo të Shqipërisë? Jo, kanë filluar ato më flasin nga një goca sidomos, se djalin i kam thënë ndaj prer shqip. Po. Goca nga që goca vdes për babin. Jo, flet gjermanisht. A, flet gjermanisht. Nuk e di pse. Them dëgjo, ma kthe pak, fol pak shqip me mamin i them se shqipja është gjua më e bukur, është gjua e mamit tënd. Gjua e mamës. Gjermanishtën aty e keni, do ta mësoni sigurisht. Po vërtet jam shumë sinqerisht e ndjej veten shumë krenare që fëmijët e mi flasin shqip, dëgjojnë shqip. Unë i vë bengun gjithmonë para se me shkon në shkollë, duhet të mësojnë shqip, të flasin shqipe. Mund të vësh në klanin. Pastaj të mësojnë gjermanisht. Vëri dhe klanin. Më fal, okay. Jo s'ka gjë. Po mirë. Po s'ka gjë më vërja. Klanin vetëm ti shohim, Ermali. Ti thash. I thash lisit, djalit tim. Ku po ikëm, sa mua, se që ke bojë mirë, ke fillu, po lyesh, sa mua këshu. Se është, o, zotë, se e kam si shpirt, du shumë atë. Më tha, ku po ikën? I thash, unë po iki ke dzing me armalin. Qa thu, mam? O, ti do shkrijem fare. O, lisi e ka emri? Erlis. Erlis. Erlis, ta përshëndes. O, sa bukur. Tani, Ledin, po skena të mungon, skena? Skena... Po sigurisht që mungon. Më mungon shumë. Po që bën për ta? Nuk bën atë dhe në e koncert shumë në i gjë? Ti mdje të shira ta? Jo, jam shkëput nga këto. Po i bëj spektakel e fëmive. Jore? Po. Si, bën koncert shumë live? Edhe filloj edhe... Filon këshu e të qoj ke MTV-a, delin i nga këto këngëtarët, ti Beyoncé e këshu, edhe filloj.
Yes! Dhe dëgjoj kur filloi lëvizje, bëj kështu gjëra goca goca. Mami, ajo e para, xhelozia e para ajo është. Po, nuk e ka qef, ëh? Nuk ka qef fare. Se kam filluar ta çoj në balet dhe thot, jo, ti nuk di mirë, nuk di mirë, thot. Unë di më mirë. Do me thënë të mungon ka skena, Lidin. Më mungon, po, asë njërë nuk është vonë, me i fjallë unë mund të afiloj prapa aty ku e kam lënë. Kjo është ideja. Pa dyshim që po. Unë dua të ftoj Belindën që të bëjë ty një pyeti nga ato me spec. Zonja Zotrimi, prisni Belindën! Belinda, hami Ledina, shef sa e bukur që është. Po, lum ju meshkujt e Shqipërisë. Do më ta shofësh të... Qa kenin, sa yje. Ta shofësh para se të lyhet. Ajo është jam e sigur që është më e bukur pa make-up. Se bësha ka. Thank you. Po, do më thënë është më e bukur me make-up. Jo, është yll, yll, yll. Apo thash në i gjigabim? Mendimi jotë. Mendimi jotë, qa themun? Urdro, bëj pyetjen. Ledina, ti mendon se pjesh klint apo bëhesh? Aha, me fruta pyllit tash. Jo, problemi është që ajo pjeshka është puna e... Çdo pjeshk është e pa vetë dishme, a është pjeshka apo jo? Kjo është ideja. Pjeshki a thojnë të tjerët, je apo s'je? Falimderi shumë, Ledina, ti, Belinda. Mësove në e gjithi nga kjo përgjithi që tha, Ledina? Nga kjo tu, kam të njëti mendim. Ke? Kam të njëti mendim. A, ke të njëti mendim, okej. Perceptimi pjesh këtë është pak. Falimderi shumë, Belinda. Ka që ishte? E, mirë. Ka që ishte? Pa, mbaroj, shushur. Ja. Dani, a mendon që ke akoma aftësi interpretative edhe le themi si thush kapacitet, performimi, edhe kështu si improvizim, për shumë të t'japun t'ashti një mikrofon. A mendon se mund t'a bësh? Po do t'a bëjmë, mërë, t'a fletë. Do t'a bëjmë. Okej. Urdhëro Ledin, na tregon se çfarë ditë bësh akoma. Yes. I feel good. I feel I'm not afraid to die.
I got a you. So good, so good. Oh yeah, yes. I got a you. Je madhe! Ledina Qelo, sapo i ka vën zjarin të vëklanit! I love you! Dhe besoj ka jurë dhejë në shpirë tuaja! Wow! Ju kam shpirë! Vërtet normal e shumë për jua! Ju falenderoj! Ju falenderoj të gjithëve! Shiko, Ledina, një sekundë! Bëj dhe unë një improvizim, të lutem! Shiko, si shimi këtu tani, duhet bëj dhe unë një improvizim, sepse është një nga gjërat më të bukura që ka ndodhur në kohën e atyre viteve, ajo kënga e famshme që ti ke kënduar me të madhin Luan Zhegu, pa. E doni dashurinë. Ishte nga këngët e mia më të parave. Me Osman Mulën, që ishit aty të tre. Ishte, i përshëndesim me Luan Zhegun, me të madhin Luan Zhegu. Me të madhin Luan Zhegu. Shiko, sigur ta këndojmë tani, ta bëjmë Luanin, ti bëj Ledinën. Kurse Olivia bën Osmanin. Pa tjetër. Hajde, Ledina. Okay. Mirë, tani, jemi gati, Osman, ti, Olimpia, mos të këndoti. Pa merak, jale Osmanin të. Erdha, sërishi përmaluar, me pika loti në përsy, në këtë skenë ku kam kënduar vetëm për ju. Këndo dhe tiri një me zërin ti, këndo me zërin tëmë për dashuri, më jepi një ti dashuri, ritmin lëmë ma gjime. Mbedi pezu një dëshir, një dashuri pa dashuruar, su tha një lam të mirë. Që shveqinë, sot e duat i shumë, në këngësime për mija, dhe në dashuri. Ju në falë zemrë, ne ju falëm këngën, pingujë që s'kam barim, në këngën ti me këmbrëmje, jemi ju e freni. E do një dashuri, e do një shpipërin, e do një shpitin ton, ritmin ton, të këndojnë të gjithë së bashku. Ju në falë zemrë, ne ju falëm këngën, tinguj që s'kanë barim, në këngën ti me këmbramje, jeni ju në preni i, në këngën ti me këmbramje, jeni ju në preni. Round, round, baby, round, round. Spend the night on me. I don't need no man. Got my kicks all free. I will rise, still fly.
dhe Golden Eagle. Falenderin shumë miqve tanë që na mbështesin gëzuar mi motër. Gëzuar. Gëzuar. Kemë vërtet që kjo ka onë që ka mirë. Po shaf letet dhe ke pive të gjithën. Wow. Kujdes se mos fillosh të lasësh mrapsht tash. Apo s'ka mëngër dhe drejtë. Apo s'ka bërë shumë të mirë, këtu më shënduar. I lumë shënduar, vërtet. Që ta dini ju, Ledina, ka qenë dhe është një nga firmat më të bukura shqiptare, por ama kjo ka calëvizje. O nënë, calëvizje. Po ka dhe një lëvizje kjo, që unë lëvizje, dhe më dhe ka një tip kërcimi, që kjo kërcim quhet ku kam lënë qelësat. Edhe është kërcimi këshu. Keni pa një i që kërcim këshu? Kërcimi ku kam lënë qelësat? E, po, që të kalojmë në një moment shumë veçantë tani, është momenti për të anonçuar rubrikën Kërce me stil. Okej, okay, shiko tani. Këtu në televizor të dalë një lloj kërcimi dhe neve do kërcim si pas lloj të kërcimit. Okej? Okay? Okay. Të betojmë nuk e di se çfarë është. Ja. E gjithë surpriza. Ja, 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 dhe unë dhe ti. Ate, shkojmë e kërcimin e parë, me stilin e parë të kërcimit. Mund ta bëni dhe unë shtëpi, a? Të kruhet kurisi. Por i ke duart pis. Okej. Okay. Po jo me të... Ore, të kruhet kurisi. Po i ke duart pis. Kruhet me gjaket. A, e kruhet me gjaket. Ledina Cello! Nice. Okay. Shërën të tjetërën. Tualeti është i zënë dhe ti s'po duron do të më. Hajde i erë. Na ka pikon për tualetin. Nuk është e keqë. Në rëtë që peta. Nuk e kam parasysh të ndjesin. Të kanë rënë thri me buke në rëtë që peta. E dini u që? Ti, di të bësh apo jo? Ja. Yeah. Po unë që s'kam rëtë që peta, si të bëj? Do t'i kapë shumë. Asu s'kam! Bravo, bravo. Je bërë pisë mbrapa dhe përshku në gjinset. Kësë gjërë në shkëta. Bravo, u shkundëm! Yes! Që ose s'kemi më, mund të vazhdojmë këtë emisionë, po bëhet i që të ditëshëm. Po ngetë kalin pa duar. He! A, pa duar, okej. A, pa duar! Ke zënë mora! Lërë. E kini parasysh, besë gjithë. Tre, jo, dy, një, ke zënë mora? Kur zënë mora?
Thank you. Okay. Letina Cello! Nam. Letin, ti ke qenë çik ekstravagante kështu në veshje, apo nuk mund ta themi këtë? Nuk ka problem, unë prandaj kam marrë këty, se e di që ti je ama, nga të vetmit që je po, transparent. Ama, tek festivali RTS-s akoma flitet për atë veshjen. Jo. Mos ndoshta ajo veshje ishte ashtu, aqe të i dukshme sa, për arsyen se televizionin shqiptar do të t'i jepte një mesazh publikut që festivali është transparent. Jo, s'besoj kjo. Nuk beson të. Jo. Nuk beson të. Jo, as pak, festivali gjithmonë është edhe do mbetet gjithmonë ai festivali që shuqiu që kemi fatin që e kemi, që çdo artist aty performon, edhe aty si thon vjet ajo vula e një artisti. Se vërtet festivali televizionit shqiptar definitizon artistin e vërtet ku këndon live. Edhe nuk mendoj që kjo ishte veshja me fjalë për të reguar që festivali ishte transparent. Thjesht ishte me qënë se po ma pyet. Po. A shumë ishte lojë copës? Jo, si gjithmonë, këto janë gabimet me fjalë, që gjithmonë ndodhin fatkejsisht në Shqipëri, që nuk bëhet asnjëherë provë generale. Edhe unë jam shumë e sinqert, asnjëherë nuk bëj një provë generale. Vetëm thjesht kur u transmetua festivali, në ata ritransmetime më sakt, kur pash veten, të jem e sinqert, nuk është se më pëlqeu vetja, sepse vërtet nuk doja që të isha ashtu, doja sigurisht që ekstravaganca ka qenë gjithmonë ke Ledina, unë gjithmonë më ka pëlqyer, edhe asnjëherë nuk parajgjikoj artistet të cilat vërtet nëse kanë një këngë të moderuar, një këngë me ritme, një këngë, asnjëherë nuk parajgjikoj, skena i ka këto, për mendimin tim, aq më tepër, pse jo, edhe një vajzë e bukur, që ka plot femrat bukra, kur kanë trupat bukur, kur kanë, janë të bukra, pse jo, pse mos ta ekspozojnë veten e tyre, edhe unë, t'jeme vërtet, me i fjalë thjesht, unë, këtu vetëm sepse nuk u bë një provë gjenerale dhe nuk u pa vërtet transparenca aq e madhe që vërtet doli aty në të vërtet. Por nëse njerëzit nuk ishin në bukur na u duk, nuk e di pse u mërziten sa njerëz, ne u kënaqëm. Unë e them sinqerisht që kur e pash për herë të parë, tani unë jam vërtet që jam shumë ekstravagante si natyrë, por nuk më pëlqeu shumë. Ja, u qetësuan gjithë nëna shqiptare tani thonë se është vërtet. Që ishte thjesht një prov pa, ishte një dalje pa prov. Ashtu. Kjo ishte gjitha. Ja, pra e tham, që nuk duhet transparenca, po jo ka shumë. Jo transparenca, po, ka lezet, po jo që t'exagjerohet. Asnjëherë nuk jam exagjerimit. Po mirë, mirë, Ledina, po që tha burri erë, kur u ktheja nga festivali? Unë e shkreta prisja, bo. Gjitha të ndeshjen që ka ushtruar vite më para. Për press boxi? Jo, është shumë i mirë, po ma tha me stil më vonë, digjo se... E te prove pak, mi fjallë, më zdil ka i shumë. Po si ishte në salaj? Jo, si ishte, jo, i lash në Gjermani. Ka pa që ane? Më pa, jo, a ishë shumë liberal, në fakt, jo, vërtet, shumë liberal. Po që kjo është e keqja kene, që ne më shumë nga vret opinionin se sa... Po pra po, për ne s'ka problem, po që a thot a i për bota? Mun asë njërë se kam vrarë mëndjen, sëmse jam artiste dhe artistja nuk duhet parajgjikohet. Si që është në një film, aktrim që duhet puthet, në falë, edhe skena seksi, edhe çdo gjë, skena është skenë, gjithmonë duhet jesh në brënda kornizës. Amen! Kaqë! Amen! Ta di gjoj publiku, me që jemi të të kohra tona, se jemi paka shumë i brez, atë ma e më kur ishin të vejgjelmi, qaj gjera është nga bërnin të lumë të ratere në atë ko, të kujtojt për shumë bull... Jo, di që më kujtojt, më falë që ndërpreva.
Fute një dit një sa buke këshu me sheqer. Mua më vjen për qarë. E fute një buke me sheqer me uj. Kure pash, o zot. Jem bajt më ndyre... Me fjallë deri 10 vjetës, atë buke ka më ngërë. Buke me sheqer me uj. Sinqerisht. O me vaj. Ja të rëgoj Naimit. Naim! Wow, ja, kjo jam unë, i thash, buka me sheqer me ujë. Dhe babi nga njërë ndosë rasisht atëre që kishën dhe vaj u liri, nga që mishtë mësuar barku vetëm bukë sheqer me ujë, i thë, thoshte babi, di gjoti, jetë pak vaj u liri se është mirë, ledin. Jo, babi, thosha, unë shkoja ke qezma, aty e kisha fiksimin, ke ujë. E që e lëshoje pak shë... Me pika, po. Dhe ama kur ka fshuën e erë bukën që t'kap dhe në një testim, ikte gjithë sheqeri. Jo, nuk ikte, se unë e mbushja plot me ujë. E mbushja me ujë ti. Edhe atë them nga njerë, kur fëmijët e mi tani, o zotë, shushu që kanë kushte, tjera fëmijët tani në përgjësi, që të pakten jo si ne, që uritëm e bukë me sheqer me ujë, kuptohet. Edhe them e vete, kur hanë njerë, kur hanë bukë thatë Ana Goca, them o zotë, ha, këna që them. Se ka dhe më keqë. Se... Po kemi pas dhe një zakon tjetër neve. Ju të mbajt në që kur laheshim në të shtunave, dhe në të shtunave laheshim, dhe larja ka qenë kokës, ka qenë dyer me sabun, njerë me shampo. Laheshim tre herë, si ishe regullin. Mos arjo shampo, kjo është ideja. Normale, përse që, si mund të lahesh tre herë me shampo. Dhe me kanoqe, po gjë më e bukur ishte, u lashim me kanoqe. Dhe sapun 15, me 15, mos e haro këtë. Po, vinte në formë tulle sapuni. Se 20 që ishte kështu. Po, në formë tulle, po... Gjë më e bukur ishte kur ti lashe, edhe ishte legenin, për shembull, legenin që e merrshe me kanoqe. Me kanoqe unë kisha më shumë qejf lasha, me të drejtën. Kur... Se kisha frikë nga ajo vajguri, kur ndize, ju jeni, ka shumë të rinj sot, a se akseptoni dot, nuk e konceptoni, po ne ndisnim atë... Skaldabanjon. Me këshu, me vajgurëm duke të. Me vajgurëm, po. Edhe bënde një zhurma ajo, kërë ndiste babi. Një zhurmë këshu që, o zotë, shpresohit t'jemi gjallë. Gjallë? Gjallë jemi, ja. Ja, shë si jemi. E sa bubë. Si uje. O, sa mirë. Nuk ka më mirë se ka që. O zotë. Po që jam e bubër ishte kur... Kur ngellëta i ujë në fund ke legeni, që kishe marru pun me gjitha, edhe e kapshe legenin e hudhë shekshu. Super qef! A ishte... Ama, qëllon të ndonjerë që ishte shumë i madhë legeni, kishe shumë ujë aty, e ngri edhe nuk e koordinoj e mirë këndin, edhe hidhje komplet në brapa. E të mërështë edhe ngellëshe me shkumë. Dyja pa gjumë që hikë të gjitha i ujë. Jo, ngellëshe me shkumë. Po prapë, ne manubroni, mund bonim edhe format e flokëve. Ka pasi shokujim, lëndjynë të flokët me shampo. Jo. Kur dilte, po. Kur dilte në pas dite, lëndjynë të flokët me shampo në formë gjeli, që ta mbante, dhe me thënë, se ngrinë të shampo. Edhe një dit, vides Nori e të rëgok të histori me Sandra Gjopën. Nori bananës, diku, semra. Dash Nori, diku. Po, se i bananës, diku. Po. Dash Nori, diku. E kemi shumë gja, Nori, se është ropë zotja i. Dhe... Hajër. Kërë të rëgok Nori këtë. Edhe, ishte kë, kështë kë tipi, dhe më thënë, i kështë e bërë flokët me shampo, i bëndë gjithmonë, se duke bukur, duke si me gjelë flokës, se s'ka pas gjelë atërë. Mërshme, po. Edhe duke u këtë ditë shpi, filloj shiu. Filloj shiu, edhe duke i bo flokët, a i shukë, këthe e kështë shef, konga me shkumë, mes rrugës. O, sotë i me. Qa halë e shkena pas atërë. Mërshme. Më mirë se ishën gjërat bukra. Por ato halë e pashë. U mërzitëm... I, po të gjohë edhe një... Edhe një që se arroj kur, mbaj mënd kam qënë lice, edhe sa erdhen ato rimelat e parë, nga këtot, të shkretë që ikën atërë në thenjishën, bla i mikun me ambasadat, edhe po shqyqur kemi pas fatë në silnin kutit atërë, pakot e para, edhe mësollë një rimel, bla, ja i shkretë, mbaroj rimeli, që të bëjë unë e të mërëshme, po ne trurin apunon të,
shkonim ke boja këpuz bëneve. Pikët dy, që pikët me boj këpuzet. Shqyr që kemi sytë mirë neve. Po pre... Shqyr që kemi ngellë me... Po pre se shef... Kemi ngellë mirë me qërë pikët. Një që shef mirë akoma. Shiko, do ndikim një video të shkurëtër nga Luli dhe nga Soni, sa kena qesh dhe këthejemi me pyetjet nga Facebooku. Seni, më të marrë një mendim, të lodhëm. Kam një copë herë që dalë të vërdalë për shikoj këtë shiftin, që po puthën. Kujtojnë se ju janë Paris, më burde, si ku janë i Francë, Milano. Me banane në gjep. Po që, shiko banane, që? Jo, e se di, që e bërë. Ajde, ajde ju, ajde! Kje, ko, ka që rrëllë, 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 rrëllë! Qa putën i këtu ju, ku këtë sjeti? Rome? Ajde në! Gje, ka hakan për zonë. Ne, për të ka putën në nda. Se i letë një. E kupton t'ja po jo? Letë. Jo, s'ka, dhe si jo. Ha? Bashdo në zëtë. Jo, ka përshërë, si se me lakë njërë të? Në polis bashkja ka për. Pas në të rese mua blapë, se lakët një ju. Po si s'lakët, mu nuk po i rafë, po i lakë. Nuk lakët një ju. Ja, ta marrë dhe zorë, nuk aty rrë. Po më zbjerim të syë, më se kuptoj. Hec, hec shu, hec shu. Shif, shif. Po që të drejqin pojnë më bërë? E i se arrugulloj unë atë. Joj, ti e kokrove! Hej! Maskaj! Putën i këtuaj, mes poplën! Hajde! Hajde, dilene! Jo, puta ba! Nuk është turë më burë dhe. Dhe dhe të thupe të të. Dhe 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 të thupe të hova të. Dhe hova të qëtë të të. Po, që, që si bërë? Po kokë rode, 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 rode. Vinë turë. Në qëtë të ti bëjën e tërë? Lëve të shqip! Hajde për shëndetet dhing me Ermalin. E jam e të shëfi. You know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass. You know my mama, she told me to worry about the size. She says, boy, like a little more booty to hold tonight. You know I won't be no stick figure until they come by the door. So if that's what you're into, then move and go along. You know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass. About that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm
All about the bass, about the bass. Okej, okay, jemi gati për pyetjet nga Facebooku. Okej, okay, ta shi du ta fillojmë emisionin. Kur zotin, shqyqy që erda. Emi gos. Që vendosa tash, do vike kjo, do vike kjo flori. Po, kaq. Hajde prap. Ose na merë atin në Gjermani. Unë këtu ngera si ke fare tash. Na bëj se vap. Ama na merë atë bateristin. E më mon se. It's a... Mirë, mirë. It's a book, doj. Pyetje nga Facebooku është Adelina Regja e thotë, kush ta prish gjumin e natës, o i ledin? Këtë kam pa më i bukuri, nuk unë arsenin e zi, më ke prish gjumin e natës, më je bukura në qërshi. E, gjumin e natës, të shi, kush ta prishin më kalamajt, kur janë me temperaturë 20? Ato, ato ta prishin. Ato. Shkurta Vuka i thotë, cilin VIP ke më i natë? Po s'kam, i natë është fjallë shumë e madhe. I natë, s'ka egzistu kur i nati? Cili VIP? S'kam qesh. Po mi e këthejmë neve, kë do më shumë nga këto VIP-at shqiptarë? Tok shumë. Pëlqejmë përgjithësi po. Shumë. Vërtet. Ernesa Tahira se cila pjesë e trupit nuk të pëlqen? Nuk të pëlqen. Po sa linda fëmijë 2 vjet, tash mm-hmm. flas të vërtetën. Jo. Yeah. 2 fëmijë desha me thënë. Nuk e kam barkun se që kam pas, të më vërtetën. Pavarësisht se merrem shumë me fitness e me kështu, po prap mirë, mirë. Nuk e Ne femrat jemi ne skënaqemi kollaj. Po, po ke filluar me këto ti ndërhyrjet? Jo, jo, jo. Jo, jo për Zot. Me thëmë drejten i kam edhe frik këto, jo frik, po i kam si fobi këto, shpimet këtu, kur i shof në Instagram këtu, këshu. Po nuk jam kundra, sigurisht më vjen mirë që ka ardhë momenti që çdo femër të ndihet mirë, të ndihet të bukur. Ashtu filerina që ka bërë kjo risi farme që ti bën këshu nga... Po këtë e kam parë, e kam parë këtë ty. Pa gjithë përra, po. Po ndoshta, pse jo. Po. A nuk fillojnë tani avash. Matilda Kurti thot, a nuk të duket e çuditshme që përveç pamjes së jashtme, edhe emri yt është gati si Lady Gaga, shkrutimis Albanian Lady Gaga. I love her. Më pëlqen shumë Lady Gaga. E sinqerisht. Është artiste tamam në vena. Mm. Kur pash filmin e saj the Star is Born, sinqerisht kam lënë nam në kinema, me vërtet. Jo, mi. Se ky është artisti drejt që të haj. E lëshon veten. Mbita dhe tur, prap jam gati të qaj. O, zotë. Jo, është artiste. Lidi gati. Ledina Qelo është një shpirt artisti që ju nuk e dini dhe Isha luma ishe njef. Isha me nusën e vlajt edhe me mbesën time, edhe aty e kupto, ato po shikonin, Ledina që ke, lash na, mbita dhe zërt, qaja me zët lartë. Si, ishte prikse se kam pa unë këtë film. Mu ta shqipoj morë vesh që Lady Gaga ka film. Je, ishte avasht, dani, më vërtet se ke parë? The Beto, Star is Born. Më vetëm shë filmin tim shof. Je, ishte film... Ato tonin se kemi parë, me zi po ja, pesta shof. Ja, shëf të qaj me ato të Lady Gaga. Jo, jo, ashtu është, unë kam qef të qesht tani. Po, edhe di që me qënë se e përmonde filmin, Më vjen shumë mirë. Jo, po shumë mirë. Kam shumë qejf ta shoh të vi filmin edhe atje ke shqiptarët ku jemi në Gjermani. Po, kurse 5000 lekësh. Edhe shqyr që na solle humor, se kemi nevojë shumë për humor në shqiptarët e shkret. Aman, se filloi dhe unë çaj tash. Duam vetëm të qesh. Çfarë do të çaj? Ilda Kçiku thot atë ka shkuar mendja të bësh modele. Më ka shkuar mendja kot tash. Bëj modele tash. E. Po më përpara kam qenë modele, po, se më kanë marrë me zorë. Po, Vera Grabocka e para. Po. Më thirrnin edhe vazhdonin jo në Londër, kam pas një dy gjëra, dy ofertat, kur isha në moshën, kulmin e moshës, sa gocave të reja që janë këtu. Po tani, jo, tani... It's okay. It's gone. Megi Nako thot, cila është gjëja e parë që të vete në mëndje kur zgjohesh në mëngjes nga gjumi? Kur zjohem gjes nga gjumi, qofsa atyre isha, kur isha beqare, ishte tjetër ndjenjë, zgjohesha dhe më duke vetja,
më e bukur se me make-up. Tani, kur zhjom nga gjumi, them të vë make-up. Okej. Okay. Sa them, ja kjo më doli nga shpirti. I ishi me pyetjet nga Facebooku. Okej, le di. Tani e kemi marrë gjithë intervistën, jemi vetëm për lojë tani. Jo, jo. Kemi dhe atë. Ka shpejt marrë? Jo, e kemi marrë gjithë. Jo, ore, nuk iki unë tani. Tani nuk iki. Shumë buka kusët. Shumë të buka kusët. Super. Super sandale. E vërtetë që ti ka ble burri këto? Burri, jo, më i kam ble vetë. Pse? Po si kam bërë 15 vjet karrierë. O Ledina, am shumë që ka bërë buri i pa sandale i herë që ishin shumë po, të shtrejnëta. Sandalet po, mi bleu tani për 8 marsin. Mm. Edhe me shumë... Mi bleu me i fjalë. Edhe kur mi bleu, i vura ke tavolina kër shkon në shpi. Thash, ishin shumë të bugra, në fakt. Po? Dhe thash, o buri, thash, sa seksi po më duke është sa. Dhe? I veshë sandalet, kaq. Veshë sandalet. Veshë vetëm sandalet, do më thënë. Sandalet, pa. Më thëj që mos ta përmënd. Hama. Po më për përmënd, pak. Êshtë vetëm këshu një loj, le themi, solidariteti ose sensibilizim me këta njerëzit që mundohen që ta përfaqësojnë Shqipërinë ndenjësisht anë e kënej. Dhe... E ke si... fjallën për Eurovisionin. Jo vetë për këtë. Po sa ajo është. Po ajo është, më. Kene në Shqipëri. Ajo është do më thënë, unë promovimi më i mirë, me i fjallë që mund të jepet këtë... Shqipërisë. Po, du ta them këtë, jo vetëm për ty, se e di që ke pas një problem atëherë, një problem të vogël me disa njerës, po e kam fjallën, ta Shqipër shumë, ka shku Jonida Maliqi, e do na përfaqësoj në Eurovision. Edhe erdi këtu, edhe bëm intervjisën dhe i thash, dëgjoj thash. Bo gaf nuk futesh në finale. E kjo është të mërshme, e këton? Dirisa shkon atje? Bo gaf. Dirisa shkon atje? Në vënd që ti japin më shumë... Të gjithë shqiptarët janë këshu. Po, ta mam, ne kemi nevoj... Ama po nuk u futen në finale? Të gjithë popullit të kthehet kundra, edhe bën, a ishtë zi, edhe të shëndrojnë armik. Të gjithë shqiptarët, të gjithë artistët, unë kam me i fjallë e japë si mesaj sot, që mundoni me i fjallë të jepni më shumë mbështetje, mbështetje artistëve që në përfaqësojnë Eurovision, se vërtet ato përfaqësojnë shtetin shqiptar. Ne shqyur kemi pasur fatin që kemi përfaqësuar Shqipërinë, edhe ishte vërtet nga eksperiencat më të bukra, por me keqardhje them këtë, nëse artistët e tjerë, kur ishin aty, faktën unë po flasë për vetën time, në Ukrajinë që kam përfaqësuar Shqipërinë, kishin mbështetje, kishin një staf prej 100-200 vetësh, është e dhimshme të them sot, për herë të parë, kur unë bëja provat gjenerale, dhe unë duhet t'i drejtohesha me Lilit, make-upër, ajo po? Që kre flokët, gjithmonë, ndoshta, ajo është shumë e njohur, po? E përshëndes edhe Lilin, ti thoja që si dëgjohet vokali, si dëgjohet zëri. Kjo është e mërshme. Ti vetëm Lilin kishe si shëshirus? Vetëm atë, me fjallë për arsye të ndryshme, jo, si ka qenë atëre sponsorizusësh, të pak naqure, të gjitha ato, me fjallë, u sabotua kënga, më sakt, edhe një artist që po prezenton Shqipërinë, një eveniment kaq të rëndësishëm, si që është Eurovisioni, është vetë me aty në 8.000 shikus që janë skenë. Edhe plus pasaj gjithë bota që po e shikonë. 38 milion, 20 milion shikus që kanë qënë atërë, unë po flasë për vetën time. Po, ka qenë një eksperiencë e besoj e dhinjëshme edhe për ty. Ishte eksperiencë shumë e bukur që unë përjetova atje. Po. Por, ishte dhe... Kur shikoje se... Këtu është humori madhë mojë.
Këtë në Shqipëria, ka galatë madhe. Mimo, pra galata, ne sikimi. Galata, kjo ishte po, nuk që... ikë nga Shqipëria, si kur qatë bëhet se kjo është populli që më shkri fare për qesh. Edhe më frimzon e më inspiron. Po këtu, në qofë se shkon komtarja, futet në botror, futet në europian, edhe shkon atje, me, kalon gjithë kalvarin e mundimeve, sfidave, sprovave, si që ki kalu ti për shumë për shku atje, ja, jam gjithë shu, jo, sa mirë që e shqiptar. Ama po e humi njoni golin. Golin, ato janë zbëjt më fare. Po, që atë punojnë në Facebook, Instagram, YouTube, social media, që janë gjithë të Twitter. Jo, kjo më vjen keqë, nuk ka një media, ose më sakt një gazetari që tjetë e specializuar, për shumë, një kritik. Po, për muzikën po, e caktuar, po thjesht dëgjojnë këto gazetarët. Tani se kam qef shumë prononcohem, po që thjesht u stonoj që se kanë idenë se që ashtë stonimi. E di. Vedëm ta përjetojnë atë ndjesi që del aty para 8000 vetave dhe ti përjeton një nuk e di, përfaqëson një moment. E vetëmja mundësi, e vetëmja mundësi që këta të shkruajnë, do me thënë, është vetëm që ose është për keqë. Për mirë, nuk shumë njëri për mirë. Haroje. Po shumë e çuditshme. Haroje, në momentin... Faze, po ta them kështu, pa modesti fare, vetëm dje, filmi Dy Gishtë Mjalt, po, e kam arriti bërre, po. 180.000 bileta të shitura. Shikues. Fajndis, shumë fajndis. Mirë, bravo. Shumë mirë, okej, okay, jam dakor. Ore, shiko, se shqy që ka emisionin tim që e them, o va. Dhe 180.000 bileta shitura, dhe si nuk shkruti... O, isojnë, kupton? Si nuk shkruti njeri, laft mirë, mërë shok gazetar. Ama, shqy që kemi të media tona që i shkruin vetë, këtë zinë pikali, unë për dit, komplet, nuk ka nevoj, të shkruin. Po shumë, do të hapësh një media vetë. Filmin? Leti. Nese, unë dua të uroj ty edhe gjithë ata që na përfajsojnë. Që kanë përfajsuar, jo vetëm për muzikë, po edhe për sport, edhe peshngricat, edhe që s'kan asë një lojnë bështetje. Të paktën kënë bështetjen e popullit, e publiku. Më shumë, vërtet, më shumë bështetje. Ledin, ndjekim që amendojnë shqiptarët për ty, dhe kthehemi me një super loj nga ato të nostalgjisë së fëmijërisë tonë. E realizoni do të një portret të Ledina Çelës, po pa foton e saj. Edhe mundem me realizu se e kam të fiksu me se e kam pas si këngëtare për zemër, për cete si këngëtare. Po, pa tjetër duhet një bazë. Por në qëse do e realizoni, do e bënit dhurat apo kundrejt një pagese? Jo, së është kundrejt pagese, kur bëj për këto këngëtare të për këto i bëj dhurat. Sa lek do t'jepi nga pasuria jote që Ledina ti rikthehet të skenave shqiptare? Unë s'kam pasur i fare në ratë. Unë qëfë se do kishe? Ku kam pasur i unë? Që pasur i tje pensionin tim? Si u duket Ledina Çelo si këngëtare? E mirë. E mirë? Shumë mirë mërë. Ju pëlqen, ha? Po sigur duket e. Au, au. Topa Djeksi, kujt i mbahet mend, Ledin, të mbahet mend Topa Djeksi. E kemi sjell për herë të parë këtë lojë për ty. Do të kishim raqi raqi, po të bëm qefin, morëm Topa Djeksi. Na e shpjegoj sik për gjithë ata kalamojnë që nuk e din. Okej, okay, atëherë jemi dy skuadra. Ça futimi? Pa më Topa Djeksi, më se e dini okay. Gjithë çfarë shpjegimin që doni. Topa Djeksi, e dim gjithë si është loja, vazhdojmë. Ka qiste? Ka qiste. Okej, okay. Topa Djeksi. Djeksi. Do shtimi qik, më falj pak. Se jam me... Okay. Një, dy... Një, tre. Tekso... Bitches. Po bitches, në dam, qeka po qift? Unë qifti, qift. Qifti, teku. Një, tekso... Bitches. Teku, fitova unë. Okej, okay, hajnë. Rasun ju mrena. Quna? Jo, fitova unë. Atëherë. Po pse fitove ti, kush e tha? Ai fitoi. Jemi gati. Po. Jo, do dilni nga, do dilni. Këta janë brenda zonës. Atëherë, jemi gati për të filluar lojën. Jemi gati. Gjue, Belinda. A, një sekund, t'ja shpjegojmë deri njerëzve. Nëse këta të blut na kapin e topin, ne dalim. Kush e nxjerr gjithë skuadrën për jashtë fiton lojën. Okej. Okay. Go. Si. Kape! O, zoti mos! Di! U dojsh me parën! Yes! U dojsh kjo! Ate, gati! Jo, po jemi këtej, jemi këtej!
se është rada juj, është rada juj. Je, kurë? Jo, se ka pi fare. U do të gjedi! Gjujane, gjujane! Rada atyre, rada atyre! U des ledinën, ma bëjt vdeku ledinën! Qetë, qetë, vlaj, qetë! Gjoba! Kujdes, kujdes, ika tje, ika tje. Yes! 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 U dojsh një dina qelo! U dojsh! Go! Okej, hej, je rëzikshme. Që do japi goditjen definitive. Po, nuk lejohet, po. Mos e shkel vizën. Në një loj, pa tjetër fiton Olimpia. Fitoj skuadra e Ledinës. Ledin, unë, në basit bëjmë byllin e emisionit, do e losim dhe i loj tjetër, se normalisht do jena dhe në zeshtë. Se me kashë, të bashdojmë me ku parë. Unë do të falenderoj që ishe, po ti që bua t'jo da? Allah, Allah. Hajde, hajde, hajde. Unë dhe Ledin të falenderoj shumë që ishe këtu me ne sot edhe të urej suksese atje në karrierën tënde, por dhe nga shifë dhe nga jërën e këni, ajde nga e këndo dhe ne një këngë, sepse ke shumë njerës që të presin fansa dhe këtu janë tu. Jo, mendoj, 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 rullëm, jeni publiku, publiku, pa tjetër ju keni qenë gjithmonë ata që më keni vlerësuar të parët, që më bëtë që unë të këthejmë sërish në këtë skenë. Pa diskutim. Një publik i mrekullueshëm. Me Ledinën dhe gjithë miqtë të Xingut, natën e mirë, zotë i bekoft, shifemi shtunë ardhshme. Okej.